Kërë të bëra, kërë një mirë sërët në Game Cost TV e kemë të hupë me që të lojë prej gages. Jena qëtu me të lojtë me plët kështu me motora, Gento pete more këto, ha? Me katërota. Êshtë e gjithë. Ku? Hade, nisni. Që tash gaga në lenë zero. A i kini lujtë me një për juve qëto, qëre gaga, shkoj e si. Qëre edhe ky ko motorin e mire, kush ke ky për para? On jam. Aaa, jo. Qip qashtus. Bra. Du me thonë, s'kom qka lyp ju në këtë map. Gago, nalu pak, ej, nalu pak mës... nalu pak, ej, se veç për nalargosh. Kjo... Kjo bol mire tha... Pse se nale këto kostim, e pse vlohun e gjashtin vend, ako mu si me dit. Ta shu ka përcaj tonve kështu me një gjemp. Uhu! Që kjo tash m'kallon që kjo... Momre! Që s'ka bohën e nashtin e dyve! Nashtin e dyve, mor bur. Ti... A po shëtja, veç kundër me e, ti të është më konë edhe kundër këtyrve. Jo veç kundër me e, mërë burë. Do, ta ka që u i zisi. Po. Gent, asta e pak pare du me lyp nuse. Duo nuse e di me. E kom Ferrari e kom. Model jam, fotomodel jam. Pa mdo Genti me ato me 4 rota du me mujte. Që u ndalë, pëse u ndalë mëre? Ra Genti. E qiti rjeti po gjetë. E dhe një të një të në ka fanë. Apo një një e. Po bo. Kuku. Ku më ka gjujtë kështu. Tu ka nalë kontroli krejt. Jetë nalë një venë pështove mos me konu në. Rajta burë se rajta. Nisa me rajta pjetë dhullë. A ma deshta me. Ishala ka pak. Kjo ma e gotësht ha. Pesti në vend unë ej. O është kjo vdekje. Jalla beli jëtë në. Pse i qida... Qka jo? Qo shë ka fol kjo vla? Ka fol arabisht a qo shë ka fol? Shkili bili giri. A së deshën du fol? A. Se spreni vla. Gaga e kryti na mundë me nejt. Për që ata lypi këtë dojnë motora ka të. Që ata lypi? Ja, o të lypi, o në jetës. Ha? Okej, u këthuj me garën e dytë, Toni e na qëtu kërkon se ka qitë rjeti, kushoj me qëtë Bugatin e ri? Oho... Gjinja pas kanë investu? Ajde! Ishala keni fat! Veç mos u shtyni shumë, se nuk o mirë me më shty. O Albet, o Albet! O moj! Nuk o mirë me mështuja, po nini? Duhet më rejt alati pak. Asqër se nalja këtë split. Edhe ti gago. O, mama e tu ju këqyrë më basë ngule e, se kështu ju ikë shume e. Kuku. Kja, qa bona. Kam e të. O, petë se he, kem e të se? Kon. Qërë brejt. Së në mërë mërë. Ku që ako mujt me ik mirë, ha, ku me shku tash? Mundësisht? Zëntorno në se ka ek. Qëfar zëntorno, mërë s'ko mundë në zëntorno? Te një zeqën e kom? I te një zëtsh. Që te burë kasë në vikëllë se me pos krejt njejt. Hajt, ba se sajna i qesë. Jo, jo, nuk i kem krejt njejt. Kjerë me burë, në kjerë. Ku që ako më gabu që aty që unë gulle e... Tu këqyrë në basune. Pse... Kusho për para bre? Une... Qetë qashtu? Duke ik... Qetë qashtu? Nalë aty, nalë. Qetë qëtash po nalë në pak, bur. A jetu artja? A, që aty unë... Kuku! Ku më shtini kështu mërë djallë? Se i vate ujet.
Këtu s'ka shansa me kalu ujë, se në të shpu me shto. Shka s'bëna? A e një të ardhë, o djema. Kush më ka tek mbas? Genta e ti mbas? Lisi. Që lisi? Lisi pi gjumit, a? Kuj përsh? Qka i kanë qitë këto në përbanesa? Dikush mu ka kapë fort në basë. Ja, nuk i ki... Nuk i ki ndrejtë që i s'ki rrena? I shala rutulosh, aty se për ty është ajo zërë. Rutulosh? Për një me a? Ajde ditin e mirë! Ajde ditin e mirë! Natën e mirë, a që është duni? A jo në të lujtë këta tjera? A i kanë qitë? Që janë i të boju, ej, folni! E du me dal i mram t'ja. I tret jo dikush? I mram t'ja. On jam, on. Ha. Kush është i pari? Dijet kush është i pari. Edhe i lap e kini ej. Po toni kanë custom, qëta toni kanë? Po une se kam edhe i ty ti. Për një me a? A një përshet që zdo me thonë kur gjoj? Ka heret kisha kalu me si mos me pas që atë kastu vjetu tjetin? E di unë e mburë, e di unë e veç për ty e po mbo kastu. Mos gjeni nati sa s'pun s'me rrdi nati i pak pare se kryva i pesti me motora. Ja po t'ka ardhë se ki he custom vehicles. Po qa kodert, unë e kom qef mu gëzuti, me fitu. S'kodert. A je i dyti alo? Ta shrutullo është ti. Kem ti sot i e zemër? A, i pesti, i kusht. Për i me a, kush është i treti? Bu. Ona. Kush o une, emrin, thuj emrin. Muharrem. Muharrem Ahmeti. Sa veti na komplet qëtu? 5-6 vet, a? 6. Dikush është krejt në funde e i? Unë jam fund. Di... Genti mu... Qka genti? T'ka shtyra? Mo. Tu gjinja me nëzis presh. Po e dit ti Lisi qka bën? Lisit nuk i intereson gara t'kesh. Lisi veç me t'shty. Edhe kur gjo tjetër, si Andina Tina, sa ti në vend është? Aj, do në veç me të shty. Ashtu. Përmen që i kom bo atë që të mapa e... Deshta mi afku të to... Me lup që si mund gjitë në Maze Bank. Ajo... Për tjetër video, e ruim. O, veç mo! Mo! Ku dole ashtë te i krejte? Qar gabimi. Djema, kur, që ku mu ka afru dikush? I pori. Ja, si i pori, jo. Ka dole. Që tash mund është më kon i pori? Yes. Ku duhet më ne? Ku? Mo! Mo mëre! O, fan e... Ku i katër ti? Pa, qëfar gabimi ku më bojë? Po du me dhe. Kukë shfar gabimi. A e një knasht pash zote u knasht. Po ju e një... Kukë i gaga pash zote të kaloj. Ka... Finish. Kryta. Kukë shfar fati e. Ti e linum... Pum, ora që shfar pa fati jo mune mërbur. Tu fol edhe tu... Kuku... Rita. Bravo ti, Ljock! Bravo! Shkolla mu gjujt pi dritarës! Tum! A dhe tash i shala nuk i kem... I kom qatë fat si pak pare, a? Kuku qa shasin këtu në për qëto këthej, saj? Ska para kjeq!
Ele do mund të stënë këtë në ndodur. Që të këthej sa menjere mundet me dal njeri pishtujt. Kesh të shku bëc? Ku që që po napre? Kesh të shku e? A ti që kësha bëc se delsha që ty piruge? E thejsha që stiki në tavolin në e krejt e delsha. Ka të shkësha në vore me voroz vetën. Hesh mës t'ja undin e, unë e tën kohën dali pari ka fundi, bëj deshe edhe ju më kaloni. Pa pikë e zvese rini. E kostum s'kar e. Kara, kostum. Ikme se vërë të do. Majtas e, majtas! A jini dikush majtas? Ja, kërkush. Ty be qëto ceva. Ti shka, a ty shka po kom qef? Ja. Ka gon me mkallu tani me kallu apet. Që jo kje dis, ha? Që jo kje dis? Që bur... Kë me zentor për zent fila, qëre? Zentor në është shumë i mirë. I gajme, i shot e fuck up. Shut your fucking mouth! Ja, petëm kalej, tërsa petëm. Për ime, ha? The money fight! Hesh mës tja undin, tash mbil na une edhe ju m'kaloni. Këtu ish mas kesi me koni pari njeri, ha? Mas miri mu koni treti. E, bam, i treti jam. Go, din, me do. Se unë se i pari nuk di ka është rruga ngull, ha? E, thë, ma ngull, e qëtu? Dikush dish, bo një vetvrasje. Ma marrë se djali ri me bo me mbyt vetën në video. Ja blahit belje lo. Ani, kem dëshmi që kem dëshmi që s'kem vrana. Ku qa ka na vjen që tu e qa ka na pret. Ka i gago. E a i kem bat e fit. Kuku. Tona. Mbas edhe një gare kem ndoket mbas që sajna. Ma ben. Shkajt jam. Mo. Mo. Edhe e tjetë. A të thash se o kesh mu ku një pari. A të thash. Ma. Ja bla hund. Qysh i katër ti mëre? Ma nga varë këfar. Qysh mëre i katër. Kesh varë loje bur. Ku. Po mërë burë? 4 t'i edhe unë. I dyti tash. Gago është i pari. Kusho baba? Kusho baba këtu? A e kaloj posh zota e kaloj, a? E dita. Ja fucking pussies. Ka. Që tash ki mund se rëtalu, Gago? A e kaloj Gaga posh zota e kaloj, a? Po po, kaloj e mu. Ku? Jo Gaga, po baba, kremni baba pishtasht. Baba Gago! Para më duhe pas kuj kostum që anë bëni. O e ko kjo një kjerë. E ko... E ko kjo një kjerë e ko. E ko po e kam shef. Nuk full kjo. Shuj se ketu m'kap zemra o peti katër ti bur. Ku... Qfar gabimi po boje. E ka shitëm duhe. Ta është bëndeshje kjo se s'mundet. Baba bëndeshje. Ushoj dyti. Baci. A bëndim deshja me. Që ka bëndeshje Gaga. Ungull t'i ka. Ungull t'i ka. Ja vlahën deshje. Po valo. Po jeti. Që tu ardhjo nga go. Tu ardhjo mosu tut. Qashtu. Ti një presjar, presjar. Po, po. Edha nga gëmë basë më ki. Edhe hëra. Leja dhe li që sa. Rëtullohu që të shpejt, Gago. Mici që nga një. Që tu në Los Santos. A, po më vetë, i ka i tjo ma qysh. Cëllën nga një, cëllën... Treti, që janë unë një rasha sojme. I dyti jë më burë.
Dytë jëmë se që këj gaga më hu piti ka. Garat interesante veç. Edhe shumë e gatë morë burë këj map, shumë i gatë, a. Sa arë është mu s'ilë? Një herë veç point to point është veç shumë i malë. Ka dhe të ndëmere. Qa ke kohë është malë? Vetë këtu, e po marë playlistën edhe vetë është qështu. A dhe mu finish më pjetë. A dhe mu finish? Në zonë. Mo ngullat! Mo ngullat! Ah, so mirë. Kukku! Kukku, në gjamë kështu e në zonë. E ndive ato që shukon të undirës. A dhe mu finish se s'po mu i mu e vritë. Ku ja gën, erra, i shala është edhe një 2 km finishi. Ngullu dika. Ha, po na qënë dika në elë të petë. E në zume a peta. Jo, jo. Kukku. Shumë afër ti jëm. Hajde tash që tu drejt mu isha me kap. Mos baj gare. Kallëm tash unë finish. Jo! Vete nga gare. Kush është i kontër ti? Bune. Jo, lapo. Me myt ju vetë. Jaaa! Baba, baba. Bravo. Bravo, bats. Eja marë burë, mos të një smu mu. Kërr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 
një fat manel se dyti në vend. Që i bjen një pari vend, apo? Oho! Mos u nervozoni, ej! Kuka rruga e lakt. Të një zejqin e kia? E vet, pse qëfar e ki ti? Të një zejqin. Edo ti të një zejqin, a? Kjo ka fatës. Mos bëj gare. Unë e kam fatës. Kjo ka qësi si të gago, si ka plastik. E, ty bendiv shohu në qa ka bo të qëtash. A përshin një rrugë poshta jo? E kam të kinës. E. Që një shumë, a? Ove! U, eksplodoj një unë. Amel. Ha? Qjellove Amel. Pse? Hajde tashket. E, mësë që unë dinë se o petë ngullë në unë dika edhe ju kalon një burë. Ta dojta. A po kuptoni që du me thonë? Këtu vesh me gjonë pa e kuku. Qërma këto të mdajt ofër. O një. Më së mri shumë ofër se jëm allergjik. Lërgo, rri pestin vend, mirje. Bra. Shkojmë. A jeni të ardhë? Gjendë sotin vend jala ili. Kur pa shkojmë, katër. Pa një me a? Shapa kish ka... Hini që aty hini e u që aty në vebureve, se mirish. Qet me njerët e finishi. Paraj, s'fir. Edhe kjo mapi është i madhe e. Point to point. 7 mila, a zdi sa shkujti. 15 km i vjena, a zdi sa. Par rrugë e ka të bua tjetë Amerika. Kur dhe mi bote, na që si rrugë, a? Aj... A thua vjen dita që ne i ndërtojnë që si rrugë. A veli. Në të të rrallë. Hello. Kuku, ka kam shtine, ka kam... A? Ja është i mora, në të falë. Jela vjede.
Mapi ekstrem i mirë, po njoni buni vet mbytje. Kush? Zdi, Genti. Shumë, bëtë shpajt. Që kjo kam rinjë shumë afrej. Bo ne prej një gabim t'i djallë? Mo s'prejto. Hajde tash. Shola bandishën atë. Po, a? Po. Qështu si kur ti që tash që rutulove, a bo? A. Kuku. A. E ungra i treti. Shqio, mre. Po. Hajtë më standinë se sësh kur gjo ajo punë. Kalus është. Bandishën për matë. Are you scared, Metzi? No. Why? S'kom konkurent, unë e më kon... ...mu tut, Gago. Ja, kem Gago. O, po tut, na pishti Gago, se veç kur m'del për para, s'di as veçish. Ja, ma isha la ngulli, s'di kasë. O, o, ngulla! Që mbi ceva tash, mbi ceva tu i tjena gent. Ka që kjo keq. A, i triti. Që ko dertë mërë edhe ajo pjesë mërë? Qfa? Si më zdali poli sensors. A, ja. A, e pas kako a lisht. Po. Kusht është alushi? Kuku. Kështë alushin se... Qa ku mbo, kështu mërë djallë? Qa mërë kjoj map? Kjoj map dupli nipli është, krej! O, ku pëceva shumë e! Shumë i map? O... Aaaa... Ro, shnuj, shmaj pesti, që shmaj pesti? Ma mëre, kape! Bra! Që shmëri pesti? Hadë, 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 ta shpejt! Vazhdo. Vazhdo se erdhen. Vazhdo se ata po vinë. Qëtu... Jam qinë unë në... Aj, da, unë da petë. Kush i kalon qëto bandera qëtu? Unë e nisi ditën me to. A dini ju dunim ju lutë zotit? Se... Kur e kaloj unë s'ka DNF dytë në vend, a din? Se ton kishit unë kërë DNF. Edhe, po shkojmë ka daldali. Që tu që e? O, kush? Gent i ka je gent? Se si ka njërë zama e men. Kostinja da me da zësë kura mje. O dritov, o dritov. Shuki po s'fat me si që i kalu këto që shushtu. Uuu. Me të parëm. Që krejt jenë ngullë që të. Po thusha? Krejt, po. Gagua. Po që aty i kom pasu dhe shpresat apo kuptatët. Po t'i mullë apet. Hejna me të. Alo e një që aty a? Ku këtë qipre? Gjitha rështu pa foli ka që për dikon. Ku, ku na qajnë Maze Bank? Këta e kena lujt më do këtë një e ton. O, më apre që aty. Gago. Manet, Gago. Ajde, ka dalë, dole. Ku banderin, ku me... Ajde, si e të banderin, a? Mirë kjimë. Ajde. I kanë qitë banderat shumë keqë, burë. Marë të pustë, bro. Ku, ku, shonat. Ku je ka donë atje, po është zote, ku je ka donë atje? Bori i mitja? Po bre bur, po kërsita. Ku? A jeni tu arra, i kini kalu ato vende? Kushoj dyti, kushoj dyti. Unë jam e dyti, këta dhe mga... Unë zga vëmë? Hajde tash. Unë ka përqytor. Ma, që kur të më kërse të petë. Ma, këtë më mërë këtona? Bravo, bravo. Ma mërë të atë, ku, ku.
Ju m'ka du me hup qëtu e. Ja kom qëllu kur qyrës, ja kom qëllu. Ka jara kom... E, kini me mdzona? E gago, e kaliove a? Pasha zotën kini me mdzona. Shola fital. Hin tash aty. Hin aty mos e prek ato. Hin as ato mos e prek. Mamre! Hadi ka pe finishin e manet. Bravo, bravo. Amanet. Bravo. Bravo, ishte kinaqësi që e pota fotin një fat manel se dyti në vend. Ma mërë mëndje su ka përqyqë kjo video, mosëron më bu share, like, comment, edhe shien video nashme, jeni matë majtë.